Jemi rikthyer të nderuar televizionistë, siç ju bëm me dije. Në studio ka mbritur zoti Blendi Klosi, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste. Mirëmbrëma, zoti Klosi. Mirëmbrëma, faleminderit ju. Mirë. Siç e kemi thënë faktet e para zgjedhjeve, fitore do të ishte e thellë edhe ja ku jemi tani që Mos u thellua pak më shumë. Po ja, nuk ka rëndësi shumë numri, se sa ka rëndësi mënyra si reagoi i gjithë komuniteti. Edhe që kur para 2 vjetësh, kur Edi Rama ka thënë do të kemi fitore spektakolare në zgjedhjet e ardhshme, më keni pyetur çfarë do të thotë spektakolare, është si do reagojnë njerëzit. Qytetarët reaguan njerëzakonisht shumë mirë. Shumë mirë ka shi Partisë Socialiste dhe qeverisë e saj, duke i dhënë pothuajse të njëjtën votë, biles më shumë se sa vota e 4 viteve më parë, në të gjithë qarqet e vendit, duke shtuar dhe votë në diasporës natyrisht, dhe duke i dhënë një votë masive kundra opozitës shqiptare, një mungesë e madhe për rreth 200.000 votash për krahun opozitar, që bëri pastaj që edhe numrat kalonin shumë fort në krahun e Partisë Socialiste. Po thash, një qeverisje e mirë nuk ka rëndësi se sa numra ka në parlament. Numrat e parlament tregojnë se si reagojnë njerëzit, se sa mbështetje ke, po pastaj forca në parlament është si të kesh qeverisje me 72 vota, si të kesh qeverisje me 83 vota. Një lloj është, le të themi, garantuar mazhoranca, por padyshim sa më shumë deputet i krahut tjenë, tregon forcën atë. Të nderuar teleshikues, do të përpiqemi bashkë me kolegët që mbeten në studio, iku zoti Preç iku, kishim dhe zotin Preç, folëm për Amerikën. Po, e ndoqja. Folëm për Amerikën, goxha gjatë folëm, rreth 1 orë, që tani ka filluar të bëj përgëzimet shkurtra, urimet shkurtra, shumë. Ngushëllimet nuk dim si do t'i bëj, se nuk na ka ndodhur gjë. Po nuk besoj nuk e ndoqja të gjithë emisionin tuaj, por një pjesë të mirë ti e ndoqja. Nuk besoj se ka dyshime që edhe mënyra burokracisë amerikane ka ndryshuar edhe nuk pritet më që të ketë fjalime të gjata për demokracinë. Fokusi i Amerikës është komplet në drejtim tjetër. Dhe besoj përgjigja ishte më e mira e mundshme që mund të vinte mbështetje për zgjedhjet e fundit. Tani, zoti Klosi, PS ka siguruar, tham, një fitore të thellë me 33 mandate. Me thënë të drejtën, nëse tani vjen një qytetar nga jashtë Shqipërisë, nga Ballkani, se nga Ballkani edhe mund të kuptojë. Po të vinë kosovar, po të vinë një serb, kupton gjëra këtu. Edhe siç kuptojmë ne kur vëm në vendet e këtyre, po të vinë një më larg për shkak. Vendet nordike, ai me thënë drejtën nuk e kupton. Si kancelari Mersi, që po i thoshte Ramës 4 i thoshte. Abitej. Mi po ai kishte një vendin e vetë edhe kancelarin tjetër që kishte ndenjur 17 vjet. Po. Kancelarin Kol. Por tani, kjo është një gjë për t'u habitur se si pas 3 mandateve ju fitoni një mandat të katërt kaq thellë, se sa vjen dhe thellohet gjëja, Klos. Po nuk e di... Cili është qelsi i suksesit tua ti të kësaj partie? Se duhet të ketë një qelës, ore. Kur thellohet, se të 5 ju ka rrezik ta merrni fare të gjithën. Është mjaft e rrallë kjo ngjarje për vendet demokratike. Po të pyesësh kolegun Bushati, padyshim do thotë do ishte mirë që po doja mos zgaroj fare mandatin e 5, se kështu thanë, mbani mend kemi pas debat edhe për këtë kur bëri bojkot Partia Demokratike. Edhe mund ndodhi se ka këshilltarë që e këshillojnë leadershipin e Partisë Demokratike. Sidomos po të jetë Sali Berisha, nuk diskutohet që mandati i 2029 do të jetë më i thellë se sa ky 2025, nëse PD-ja nuk reflekton, opozita nuk reflekton, edhe të gjej arsye tek vetja dhe mos përpiqet të gjej arsye tek Partia Socialiste. Për sa i përket asaj pyetjes tuaj që pse mandatet, qeverisja e shton mandatet, me sa duket njerëzit shikojnë krejt ndryshe nga sa shikojnë, le të themi, ata që shikojnë nga televizori gjën. Njerëzit shikojnë punët në terren, shikojnë mundësinë e realizimit të tyre, shikojnë investimet, shikojnë ekonominë e tyre, shikojnë mirëqenien e tyre, dhe kur vjen dita e zgjedhjeve shikojnë alternativat. Dhe nuk besoj se ka pasur njeri që dyshonte se jo vetëm do fitonte Edi Rama, po në rast se fitonte Edi Rama apo kampi tjetër, Edi Rama do të bënte më shumë punë të mira për Shqipërinë se sa doktori i cili
është provuar tashmë, kishte shumë mangësi, jo vetëm në mënyrën e paraqitjes zgjës, po edhe në figurat që prezantojnë ekipin e tij, pra ishte një garë e cila nuk kishte dyshim që do të ishte fituese Partia Socialiste. Por thash, arsyeja pse shtohen, le të themi, mbështetja nga mandati në mandat, është mënyra se si qeveriset. Dhe për opinionin publik, kjo qeverisje është më e mirë se sa qeverisja para 4 vitesh. Rezultatet në Shqipëri janë më të mira se para 4 vitesh. Shqipëria, jo vetëm se themi ne, jo vetëm se e do Partia Socialiste, por votat dëshmojnë që qytetarët shqiptar ndihen më mirë se sa para 4 vitesh, prandaj e dhanë përsëri besim Partisë Socialiste. Mos duhet të zoti Klosi të shtroni dhe një pritje të madhe doktor Berishës, për këtë që ju ka ardhur nder për këtë fitore kaq të madhe? Opozitës domethënë, po, që të vi doktori aty. Nuk na takon të shtroni një pritje. Nuk na takon ne të merrem me opozitën, ne jemi garus, kemi ekipin ton, kemi garën ton, kushdo që na dali përballa, një lloj do ishte mundur si Sali Berisha, pa dyshim. Për shembull, ju në qarkun e Dibrës morët një rezultat shumë pozitiv. Jo vetëm që e përmbys rezultatin, favor të PS-s. Ç'bët ju për Dibrën nga viti 2021 deri sot që erdhi ky rezultat? Qarku Dibrës është nga ato qarqe që, në fakt, unë ndjeva shumë mirë edhe që pata fatin të drejtoja këtë qark në këtë garë, ku rezultati jo vetëm u kthye pozitivisht Partinë Socialiste, mbas 35 vitesh Dibra voton Partinë Socialiste, por edhe me diferencë të shumë të mirë. Pra, ne ishim në një situatë vetëm me 60.000 votues, dhe aty patëm jo vetëm morë mandatin e tretë, po shkuam dhe në 13.500 vota plus me kampin opozitar. Pra, morëm po thuaj se po shkonim drejt 4 mandateve, 4-1, si që u kam thënë fakt në emision, që ne mund të shkonim 4-1 Dibër. Edhe është fakt që ato qarqe... Pra mund të shkonim, ishim drejt 4-1, ishte fakt e vështirë, se qarku shumë i vogël, po që ose qarku do të kishe më shumë numra, do të ishim realisht më pozitiv. Po thash, edhe për çfarë ka ndodhur, është nga ato qarqe ku realisht e pyetja juaj është që çfarë ka bërë, edhe pse njerëzit reagojnë pozitivisht kur ata shërbehen më mirë. Në qarkun e Dibrës, qarku i Dibrës tani ka një arritje të jashtëzakonshme që kushdo që e ka pasur mundësinë në këto muaj të fundit të shkojë në Dibër, e kupton realisht ndryshimin nga qendra Peshkopis në qendër Tiranës shkohet për rreth 1 orë, nga Bulqiza shkohet për 30-40 minuta, rruga e Arbërit e afroi aq shumë atë qark me metropolin, me qytetin, me Tiranën, me... Do më thënë ndryshimi i madh thonë ju. Ndryshimi i madh, investime të jashtëzakonshme në atë qark, natyrisht trajtim shumë i mirë problematikave të qarkut, edhe njerëzit reaguan shumë pozitivisht karshi kësaj, le të themi, investimeve të favorshme që në atë qark janë bërë. Pra, kishte shumë arsye që të votonin, por natyrisht edhe puna e strukturave partijake, fitoria e pushtetit lokal para 2 vitesh, e çoi edhe garancinë tonë që do fitonin prapë në 2025. 2025 dhe 2029 dhe më vonë. Po, tani, okej, se do të themi tani një problem që nuk është se ka qenë në Dibër, po, opozita ngre akuza se zgjedhjet janë diktuar nga krimi. Si rastin më flagrant, nuk është se ngre shumë raste, por si rastin më flagrant, ata përmendin Sara Milan, një kandidate që ka marrë mbi 20.000 vota në Elbasan. Dhe thonë që e ka ndihmuar Suel Qela. Ju si shpjegoni Sara Milan si fenomen? Tani, gara ishte e tillë, pra kishte 2 pjesë lista e hapur dhe lista e mbyllur. Në pjesën e listës hapur ishin, le të themi, ata të mbrojturit nga vota që kërkonin votën e partisë. Në pjesën e hapur kishte kandidatë të cilët bënin fushatën e tyre në mënyrë të pavarur. Pra, gjithë secili kandidat kishte, le të themi, terrenin e tij, hapësirën e tij. Edhe ky debat është bërë në fakt para 4 vitesh, edhe nuk e di a e kemi bërë së bashku në studion tuaj, po meqense është bërë kudo. Pra, në momentet caktuara, në qarqet caktuara, në lobingjet caktuara, vota shkon në një drejtim. Ata që morën shumë vota në 2021, mbase nuk janë më sot me aq shumë vota sa në 2021. Ndërkohë që një moment i caktuar ka qenë Elbasan, kandidatja pati ato, le të themi, mbështetjen e vet, krahun e vet, mundësinë e vet,
edhe pati atë rezultat që pati. Pra, nuk besoj se ka një ndryshim madh vota e Partisë Socialiste në 2021 nga 2025. Edhe në Elbasan, natyrisht në Dibër pati pak më shumë, se tash pati ndryshim, por votën e Partia Socialiste edhe votë që morën në 2021, morën edhe 2025 në Elbasan me pak ndryshime. Pra, vota është po ajo, se si ndahet në ata 7-8 kandidat të cilët garonin për të fituar dhe ne në Elbasan, mos harrojmë, morëm një rezultat fantastik, 10-4, ne ishim pothuajse 9 mandate që në zgjedhjet e kaluara, shkuam në 10-4, pasi tash ishe një ndryshim në garë, juve që nuk e keni parë garën në teren, po ju garantoj që gara ishte një garë ku Partia Demokratike nuk ekzistonte. Tani ju mund të kërkoni të bëni analiza për emra të caktuar, po ju them, në momentet caktuara, po jo, opozita le të ngrej nga akuza, dakord, nuk ishte njeri që mendonte që do prisnim një opozite, cila do thoshte ne pranojmë humbjen, rezultati është dërmus për Partinë Demokratike, do përpiqemi të reformojmë veten, do gjejmë gabimin tek vetja. Jo, ishte komplet tjetra, ndodhi ajo që në fakt ka ndodhur gjithmonë me Sali Berishën. Fjalit e Sali Berishës dieshin, nuk kishte besoj asnjëri që u surprizua nga ajo që tha. Por thash, kjo është situata në terren. Pra, në momentet caktuar, në qarqet caktuar, lobingjet caktuar krijojnë element caktuar që votojnë më shumë. Pyetja ka në një kontekst tjetër, të numrat gjithmonë, po si ka mundësi, pra kjo Sara Mile, që është personazh i panjohur, në çdo 4 votat Partisë Socialiste, njëra e merr kjo në Elbasan. Kjo është pyetja. Sepse dhe Blendi Gonxha ka marrë 24.000 vota në Tiranë, për të gjitha argumenteve që mund të merrim për këtë. Po ai në çdo 10 votat të PS-s merr 1. Kurse kjo Sara Mile, në çdo 4 votat të PS-s 1 merr kjo, ose në Dibër, në rastin tuaj. Në çdo 2 vota të PS-s 1 merr i pari listës. Ka marrë 12.000 vota ai. Në raport me... Ka marrë 15 sa për atum. Në raport me 30.000 vota që ka Parti Socialiste. Vota. Pra, këtu është diferenca. Si ka mundësi... Ja u them pra, terreni është atil, lobingjet janë të atila, fryma është ndryshon nga qarku në qark. Lobingjet e kujt janë këto? Lobingjet e njerëzve, pra atyre strukturave të partisë, njerëzve që aspirojnë për të bërë për të ecur përpara dhe mënyra se si ndahet vota partisë, pastaj është një situatë e cila është brenda lobingjeve brenda partisë, pra forcës që ka individi në garë me të tjerët, në hapësira që ka. Por po ju them, në Elbasan dhe kudo, vota e 2021 ishte barabartë me votën e 2025. Pra, në rast se do të kishim këtë që thoni ju, që do të kishte lobingje të caktuara të botës errët që do mbështesin, do të kishin shtuar votat, ndërkohë ju nuk ishte kështu, vota ishte po ashtu, pra Partia Socialiste në përgjithësi mori votën e saj. Në thash, në Dibër ka ndryshuar, në Fier ka ndryshuar vota Partisë Socialiste, në Shkodër ka ndryshuar, pasi, le themi, forca e Partisë Socialiste në këto dy qarqe, së mos qarqet e Veriut, bëri që të shtoj, le themi, mbështetja për Partinë Socialiste dhe të shkonim drejt, le themi, fitores të thellë. Pasi gara ishte atillë. Si ka mundësi një personazh tërësisht i panjohur, pra nuk është se një e personazhi, merr çdo 4 vota njëra në merr ajo. Kjo është pyetja. Po pra se si ka mundësi që duhet personazhi pari listës që është i njohur, kishte marrë 2.000 vota dhe merr 10 fishë mbas 4 vjetësh. Po se gara ishte tjetër, në para 4 vjetësh, në garë ishte Edi Rama, ishte Lefter Koka, Edi Rama 15.000 vota mori, u lot, po 15.000 vota mori 20. Sa radhe pjesa e hapur e listës ishte pjesë e cila po kishte emrat e tjerë në listë, pra sepse emrat e tjerë në listë, njëjtën garë do bonin, do merrnin vota. Ka qenë garë komplet tjetër, me personazhe tjera, me frymë tjetër, me mundësira tjera në 2021, edhe garë komplet tjetër kësa, pra formula ishte komplet ndryshme. Ishte njëjtë PS-ja përballë kundërshtarëve të vet. Si ndaje vota brenda PS-s, natyrisht element caktuar krijojnë lobingje të caktuar. Thash, ata që morën shumë vota në 2021, jo të gjithë janë sot edhe në parlament. Se kështu ka qenë formula. Një logjik normale nuk ta pranon dot faktin që një personazh i panjohur merr vota shumë më tepër se çdo kush tjetër që njihet masivisht në atë qytet. Po kjo nuk mund të jetë tamam kështu. Po si është tjetra? Çfarë ka bërë ajo më tepër se këta tjerët për të merituar votat? Po këtë pra ka bërë që ka pasur më shumë network. Lobingje. Po ka pasur më shumë network. Kush ka lobuar? Strukturat e partisë. Shumë e thjesht. Jo, po tani juve doni ta gjeni aty gjilpërën kash. Na bën përshtypje, shifrat bën përshtypje. Ose shifrat flasin vetë, pastaj jo thash, Partia Demokratike ka marrë 200.000 vota pak. Kjo është arsyeja pse ata kanë humbur. Fal, se po, edhe unë
bie dakord me atë që nëse Partia Demokratike do kishte krijuar shpresë, ose nëse edhe partitë e reja bashkë me të do kishin krijuar shpresë, do kishin nxjerrë mbi 200.000 të tjerë në votim, me siguri dhe Partia Socialiste nuk do kishte arritje, pra do kishte të njëjtin rezultat si në 2021, me siguri do kishte fituar opozita. Por ajo që krijon dyshim megjithatë, dhe këtu falenderoj që na dhe mundësinë që kuptojmë që konvergjojmë ato që thotë Bushati, është pse kjo votë konstante e Partisë Socialiste. Pra, kur përmendi Ylli që Merci u habit me Ramën që ka marrë mandat 4, ai referohet faktit që një parti në mes të Evropës të marrë mandat 4 do të ketë bilanc të jashtëzakonshëm, të ketë bilancë gjithmonë në rritje. Në ndërkohë, kur nëse do referohemi burimeve të paanshme të gjykimit, informimit për Shqipërinë, ta zëm Fondi Monetar Ndërkombëtar, i thotë emigracioni është në rritje. Ka probleme me të ardhurat minimale për frymë. Ka probleme me plakjen e popullsisë dhe me të ardhurat e pensionistëve. Dhe probleme tjera. Domethënë, Partia Socialiste megjithëse është një parti e majt, nuk ka adresuar problemin e varfërisë. 20% e popullsisë jeton to nuk janë fare pra, të ky është mungesë bilanci, pra rritje to doni ju të thoni dhe i thoni kështu. Jo, po citoj FMN-n, Po, citoj FMN-n, Shqipëria është me rritjen më të lartë në rajon, Shqipëria prodhimi brendshëm bruto nga kur e morëm ne është rritur me 2 herë e gjys. Paga minimale është rritur, paga mesatare është 2-3 fishuar, njerëzit vjen më mirë dhe kjo, efekte dakord se të kujt janë, po është fakt që sot prodhimi përgjithshëm bruto është rritur 2 herë e gjys, eksportet janë rritur, turizmi është rritur në këtë vend, ekonomia është rritur, pagat janë rritur nga më shumë se 2 herë. A ka patronazhim, a ka ndikim që fakti që Partia Socialiste merr të njëjtat vota? Po, Partia Socialiste mori më shumë vota se në 2021, natyrisht duke shtuar votën e diasporës, mbështetja që erdhi nga diaspora. Po diaspora, pse kishte atë rezultat që kishte? E kam thënë këtu te Ylli dhe ja ku dolën, 3-1. 2-1 dolën, 3 vota, 2 i mori Partia Socialiste, 1 i mori Partia Demokratike, kudo. Pastaj kishte vota që mori dhe më. Ka kontestime për ato veçanërisht për votat e. Po jo, më nuk ka kontestime, nuk ka pasur punë të Partisë Demokratike. Nëse ne kemi filluar këtë historinë e diasporës 1 vit përpara, kam qenë këtu, kam qenë në studio të tjera, e kam diskutuar këtë me kolegët. Dhe ne punonim, regjistronim, takonim, krijonim. Unë partije, ata deri javën e fundit nuk binin dakord si do e kalonin në ato votimin e diasporë. Deri javën e fundit. Po nuk punuan më zotri, nuk u morën fare. Si do ishte, pa punë nuk bëhet. Si do ishte kur në Dibra ata sjellin po të njëjtë personazhe që kanë humbur, ne ishim 7 veta, ishim 7-3. Ata kishin 7 veta, 3 nga cilët kishin qenë deputet në Dibër. I njeh Dibra, i njohin, nuk krijojnë as shpresë, nuk krijojnë as opinion. Kjo histori kudo. Si e krijoni tani që jeni me këmish, kjo po. Më nuk është me këmish, jo punojmë për këtë këmish. A diskutim. Nuk ta jep, akoma kemi idenë se këmishat vjen vetë. Jo, më punojmë fort që të fitojmë. Po flasim për bilancin, se puna që të fitoni fort. Po bilancin, pra bilancin. Edhe me shkute grupet e interesit që krijojnë. Bilanci, ja u thash, qarku i Dibrës ndryshoi se në Dibër në këto 4 vjet u bë rruga e Arbrit, e cila lidhi Dibrën me Tiranën, përfundoi rruga që lidh Dibrën me Korçën dhe me Pogradecin. Po përfundon në rruga Burel-Peshkopi, Burel-Rëshen, e cila lidh Burelin me rrugën, pra rrugën e Kombit me rrugën e Arbrit. Përfundon rruga Maqellar-Dibër, që lidh Dibrën, atë Peshkopin me Kufirin dhe me rrugën e Arbrit. Kanë përfunduar elektrifikimi pothuajse të gjithë qarkut, janë bërë yçelësa, janë bërë rrugë, njerëzit tani ato shikojnë. Tani ju mendoni se gjëja është vjen vetë, jo më jo, punohet që të vijë ai rezultat. Kjo është thjesht shumë e thjeshtë. Edhe nëse do vazhdojmë me këtë histori, do fitojmë prapë. Nuk diskutohet, do fitojmë prapë. Më thellë se sa në 2024, se 2025. E thua? Po pse mos fitojmë? Po çfarë është kjo punë tani? Po mirë, okej. Për sa kohë s'kemi kundërshtar. Dibranëve i keni bërë rrugët. Po dibranëve në migrim çfarë i keni bërë? Dibranët në migrim kuptojnë që kur vinë nga Tirana, nga Rinas dhe shkojnë në Peshkopi për 1 orë, dhe kur kanë ikur shkonin për 6 orë. Edhe në 2021 kishte mbaruar kjo rruga, po u bë fest këngë valle. Po u bë për një pjesë rrugës. Bushat, kur vinë ata shikojnë sa kanë ndryshuar Dibra dhe votojnë. Zotin Bushati ta futim bisedë tani? Po, Në moment. tani, unë fakt,
jam kundër ides tënde, ke mbështetje dhe Klosi, pra që këto zgjedhje duhem parë si dështim, pra PS-ja ka fituar se kishte përballë Berisha. Unë nuk e thash, unë kam thënë ndryshe komplet. Unë thash kështu. Po që Berisha dhe në 2029 patjetër, patjetër. Jo, e tha, kam thënë dhe po ta them, postulati im është që ne jemi të fortë, jo se ata janë dobët. Ata janë shumë dobët se ne jemi të fortë. Ata dobësojnë se ne jemi të fortë. Atëre ti e kundër ides të kryetarit tënd, që në fjalimin inaugurues tha, ky popull ka vendosur që pa ndruar këtë opozit nuk ndron qeverinë. Pra, kjo është linja. Edhe nuancat jo, s'është nuancë, është thelb ky, po nëse nuk ka rëndësi. Atëre, unë jam kundër kësaj dhe si e argumentoj unë këtë, se nuk është se je kundër. Në qoftë se Berisha do ishte rrezik, PS-ja për të mundur Berishën do kishte më shumë vota në 2013. PS-ja ka sot më shumë vota se në 2009, se në 2013, se në 2017, se në 2021. Pra, PS-ja është bërë më e madhe. Dhe unë, kësaj shifre me mendjen time, më është dashur t'jap një shpjegim. Një nga shpjegimet që jep Edi Rama është kjo. Thot, në këto 30 vite, është vjedhur shumë, por kur nuk janë luftuar ai dutët. Ne, thot, bëm spaku, i dham shpatën që të luftojmë dhe vetë vete. Sot në na del, ti besoj, zoti Klosi këtu është i larë, se ka qenë një nga njerëzit që se ka dashur kur Erion Velin me Stadion. Por, do me thënë, Erion Veliu Klosi. Sot, kam pasë tjerë dashurire në parti. Sigurisht. Për dashuri politike flasë. Asë mirë, asë kështë. Kam Do me pasë, thënë, asë tjerë lobingje. sot PS-ja e vetmja gjë që mund të ketë shtuar votat, është raste si Velie. Pra për herë të parë, hajdutët jo vetëm që po dalin sheshit, po edhe po dënohen. Sa më shumë fustane ajola, 800.000 euro ajola, aq më shumë vota për PS-n. Sa më shumë 20-30 milion 5D-ja, aq më shumë vota për PS-n. Do me thënë, ky mund të ishte një shpjegim që duke varrosur Lalin, ne rrisim PS-n. Duke varrosur Kokën, ne rrisim PS-n. Duke varrosur Ametajn, ne rrisim PS-n. Dhe, se këta do fitojnë prapë në 2029, nëre. Se do vazhdojnë të vjedhin dhe të zbulojnë ai dut që i hanë ato kundla dhe dardat në bas kryetarit. Pra, shqiptarët do vazhdojnë të votojnë njerëz për cilët janë të bindur se kanë një projekt vjedhje të tyre. Po, Kjo nuk ka asë një në një logjik. kokër dhe ja edhin. Kjo s'ka asë një logjik, se njerëzit votojnë po ju punove, po i bëre punë. Tani kjo, hajta flasim për reformën drejtësie, kemi diskutuar disa herë, padyshim është një nga armët e fitores, një nga arsyet pse fituam është reforma në drejtësi, po jo se si e trajton. Është mirë që Velia është në burg. Është mirë që reforma në drejtësi Është mirë që Velia është në burg. Është mirë që reforma në Është mirë që drejtësi Velia është në burg. është mirë që reforma në Është mirë që drejtësi Velia është në burg. Po, dakor. nuk ka asnjë mburoj dhe nuk ka asnjë pengesë nga forca politike. Pastaj për individ caktuar, të cilët janë nën Flasim për kryetarin e Bashkisë Tiranës. Po, për kryetarin e Bashkisë Tiranës. Dhe po them që është shumë mirë dhe njerëzit e vlerësojnë që vetëm gruaja 800.000 euro edhe 30 milion euro me 5D. Këto i dini ju, ne... Jo, këto janë kjo drejtësia që keni bërë ju, ne ka dhënë këto shifra. Drejtësia që ne duam dhe drejtësia që ne kemi mbrojtur është ajo drejtësi e cila i gjykon të gjithë. Dhe gjykon mbi faktet, dhe gjykon e pavarur nga politika. Kjo është ajo që i intereson I beson kësaj drejtësie. Po i besojmë të gjithë kësaj drejtësie. I beson që Erion Velia ka vjedhur 30 milion euro dhe ka quar 1 milion ke gruaja. I beson kësaj, po i beson kësaj drejtësie. Unë i besoj drejtësisë re përsa i përket gjykimit dhe kur të marrë vendim drejtësia re, ne përsëri nuk do të flasim. Jo, nuk ka marrë asnjë vendim. O heton. Ka sekuestruar vilat, i ka kap fustane, i ka kap Po heton.
Jo, nuk ka asnjë të vërtet në këtë që thoni ju. Drejtësia e re po gjykon. Po gënjen Spaku, dakord. Po jo, po gjykon. Edhe unë kam me shumë dyshim Spakun, ore. Po jo, unë nuk e kam fare me dyshim. Unë, sepse nuk kam asnjë të drejtë të gjykoj, as me dyshim, as pa dyshim. Nuk gjykoj mbi drejtësinë e re. Drejtësia e re ka punë e vet e pavarur nga politika. Dhe unë po të shkojmë brapa ty. Jam garant, ka bërë shumë mirë. Unë si Parti Socialiste. Edhe unë i besoj. Dhe njerëzit na votuan edhe për këtë. Se do diferencë me kundërshtarët tanë politik, cilët tanë do e shkrim Spakun, njerëzit votuan më shumë për ne që e mbrojmë Spakun. Dhe kjo është një angazhim. Do me thënë, rruga e suksesit për Shqipërinë 2030 është prodhoni më shumë Edi Rama tha, votoni Partinë Socialiste, të është e vetmja garanci që Spaku do të vazhdojmë punën dhe do prodhoj model Veliaj, pra do vjedhin këto 4 vjetë fundoj fusin burg, dhe do fitojmë prapë. Do ti ta analizoj si të dush. Jo, po ti për kundërshto, po ta them prapë. Jo, do të ketë një drejtësi të re, e cila do të gjykoj këdo, i cili do të kapet në shkelje të procedurave, ligje dhe detyrave. Hidhni 4 vjetë, futni fund në burg 4 veta dhe fitoni zgjedhjet. Jo, nuk është kjo. Ama njerëzit popull do Velia në radhës, pas 4 vjetës, qytetarët e vlerësojnë, se Edi Rama thotë, jo, një sekund, Edi Rama tha, unë jam garancia, do jetë Belinda Balluku, dhe prap do fitoni se do gjeni viktim në radhës. Përpiq bësh lajme me emrat përveçëm, përpiqu të qëndrosh parimit. Edi Rama tha, unë jam garancia e vetme për drejtësinë e re dhe për Spakun, votoni Partinë Socialiste, Sali Berisha doli atje para Spakut dhe tha, unë jo vetëm da shkri Spakun, për këta e të prokurit janë gjithë për burg. Po këtu jemi dakord, pra. Pra, dhe njerëzit tani gjykojnë. Njerëzit gjykojnë, pra njerëzit besojnë. Po, njerëzit besojnë. Njerëzit besojnë. Gjykojnë dhe besojnë dhe votojnë. Dhe ju keni gjetë çelësin e suksesit. Vjedhni në fund futin... Jo, nuk është vjedhni, jo, nuk është. Jo, nuk ta pranoj fare, jo, nuk ta pranoj fare. Vjedhni si Veliaj, nuk e pranoj fare, në fund futin në burg dhe fitoni qytetet e ardhshme. Punoni njerëz, punoni administrat, punoni të pandikuar nga politika. Në Tiranë është punuar apo është vjedhur? Në Tiranë është punuar shumë. Po këto vjedhur që janë këto? Ka dhe problematika cilat po gjykohen, po Tirana është simboli transformimit. Jo problematik, jo është vjedhja, jo, Allah. Po jo, më tani këto janë problemet cilat po gjykohen nga organet e drejtësisë. PSD-ja është puna për zhvedhje. Po mirë, tani ka një gjykim për brenda bashkisë të Tiranës dhe gjykimi i cili është i pavarur nga politika dhe cili po shkon edhe kundra gjithë atyre që ke thënë ti personalisht në televizor dhe gjithë ata që bëjnë analiza. Ky gjykim po shkon në një drejtim që ti nuk e pranoje kurrë. Pra po shkon në analizë të thellë të situatave dhe të probleme. Dhe për Bashkinë e Tiranës është në sit dhe jo vetëm Bashkinë e Tiranës. Nuk do bie në kurthin që t'ju justifikojmë se mendimi ka si rëndësi. Po jo më ka rëndësi se derisa e thua njerë do të mbashat qëndrim. Ke thënë që nuk do gjykohen Bashkia e Tiranës kur nga Spaku. Dhe aku është sot. Ke thënë 100% ke thënë. Ke thënë 100%. Asnjëri që nuk e dorëzon Edi Rama nuk shkon Spak, po kjo është punë tjetër mos e saj. Të ke thënë që se ky është opinion. Erion Velin nuk e dorëzon Edi Rama, ndërkohë që Edi Rama nuk ka mbrojtur asnjë deri tani. Është fakt. Varet se kë ka çuar atje. Jo, është fakt, nuk ka. Tani këto janë muhabete që për interpretime, të hym ke faktet. Pra, unë po të them që kjo gjë do një shpjegim. Fakti që numri 2 PS-s, figura më e kuotuar në gjithë sondazhet që njerëzit i besojnë, Erion Veliaj, përfundoi sot nga Spaku si një ajdut ordiner. Dhe kur numri 2 të del ajdut ordiner dhe ti shton votat, do me thënë ti votohesh se ke aftësim për të kapur ajdut. Unë këtu po ju lavdroj, po ju gjej një motiv pse njerëzit ju votojnë. Jo, nuk është shu. Erion Velia ka qenë një kryetar bashkie zgjedhur 3 herë nga njerëzit, nga qytetarët, 3 herë ka marrë votën e qytetarëve të Tiranës, biles herën e tretë. Por i ka vjedhur qytetarët e Tiranës apo i ka ndihmuar? Tani po gjykohet për një rast që... I ka vjedhur qytetarët e Tiranës apo i ka ndihmuar? Se njeriu ka një mendim për këtë. Shumë pak e lidh me detyrën e tij të kryetarit bashkisë situatën. Por megjithatë po them që ja vi të gruaja, dakor? Ne nuk kemi asnjë koment për rastet që janë në gjykim. Ky është parimi dhe këtë parim njerëzit e pranojnë, njerëzit e votojnë. Tani ju doni të analizoni, po nuk jam analistu. Unë vi këtu si përfaqësues i Partisë Socialiste dhe si përfaqësues i forcës kryesore në vend, e cila e ideoi,
e krijoi, e mbështeti, e donoi, e garanton Të gjitha i dhe bëri. vazhdon ta mbështesi SPAK-un dhe drejtsinë e re, ne nuk kemi asnjë koment për rastet konkrete. Kemi komentin e po them dhe vetëm unë. që gjithë secili që ka probleme me drejtsin është i pavarur E nga ideuat, forca jonë e politike. themeluat, Po. e krijuat, e ekzekutuat, Po. dhe kjo ju Dhe ka po i dhënë- mbështesin. dhe kjo ju ka dhënë vota. Po Se padyshim, fakti- dhe kjo na ka vënë vota, dhe deri këtu ke fakti- shumë drejt. Dhe fakti që vidhni 4 vjet dhe Jo, jo nuk që kapni vjedhni, që ajdutët, punojmë 4 vjet, Po jo. ju sa i vodhi se është me fakte. Jo, Po ti fakti që beson punojmë, SPAK-ut. fakti Po i që besove transformojmë SPAK-ut. Shqipërinë, fakti që përmirësojmë Tiranën, fakti që Erion përmirësojmë Veliaj, Durrësin, Dibrën, Erion Florën, Veliaj i Shkodrën. ka vjedhur dhe në këto- qytetarët e Tiranës apo i ka ndihmuar. Ke një Unë përgjigje nuk për merrem, këtë? po kur të flasi drejtësia do të flas do unë, por për momentin di të them Ti e që i ne- ka ndihmuar, se derisa kanë unë zgjedhë tre. them që Pra, Erion Veliaj ka drejtësia e re punuar për është komplet qytetarët e e pavarur Tiranës. nga drejtësia e re Patjetër, është e patjetër. pavarur Nëse nga diskutoj, pushteti politik. është Kjo është super e arritje e pavarur. madhe. Dhe unë po e marr. Kjo është arritje e madhe, po pse më mendon? Super arritje. O, Super zoti arritje. Bushati, e mendoni ju që kjo mund ndodhte në kohë të Sali Berisha? Kur? A e mendoni se mund ndodhte në kohë të gjithë atyre që kërkonin Kur as të Fatos Nanos, as të Ilir Metës, Po s'ka ndodhur, pra. ndodhi, prandaj ju votojnë. Po prandaj edhe votojnë, prandaj edhe votojnë. Po padyshim prandaj. Duke marrë të mirëqen. Edhe për këto Nuk po votojnë. ja kundërshtoj. Unë po e marrë të mirëqen SPAK-un dhe duke pse? besuar dhe unë ke SPAK-u, po them, Po pra. Erion Velia i ka vjedhur qytetarët e Tiranës apo i ka ndihmuar? Për këtë unë nuk flas për rastin konkret, sepse Ore- është një rast i cili për cilin dhe jo vetëm për këtë. Ti je prezumon por për asnjë rast pafajshëm. tjetër, jo, për asnjë rast tjetër unë nuk kam Atëherë i asnjë ka opinion. ndihmuar. Se nuk më takon, unë nuk jam analist për zotin, unë jam politikan. Unë Po, flas për forcën që përvajtoj. Dhe si politikan, Dhe forca jonë politike dhe ka si- thënë si shprehimisht. politikan ti ke një Po, mendimin tënd. Dhe si Erion politikan Veliaj kam mendimin tim që drejtësia I ka është e ndihmuar pavarur. apo i ka vjedhur qytetarët e Tiranës? Si qëndrimi tim, Partia Socialiste ka Fakti- transformuar Tiranën. Fakti që u rritët me Jo, vota, jo, do ta me them, thënë me që që më njerëzit pyetet disa herë. besojnë që Erion Unë ditë Veliaj them, unë ditë them se ne të dy jemi ka rritur. qytetarë të këtij qyteti Po. që nga dita Unë ndjemi kur kemi vjedhur. lindur. Unë ndjemi Ama vjedhur. ky qytet në drejtimin e Partisë Ti s'ndihesh i Socialiste, vjedhur. ky qytet në drejtimin e Partisë Socialiste është transformuar komplet. Dhe sot është bërë një nga ato qytete, metropole të rajonit, ndaç themi dhe Evropës lindore, i superpëlqyer nga jo vetëm shqiptarët, por edhe nga turistët, por edhe nga partnerët europianë. Dakord, unë e pëlqej më Pas shumë se 5 ju. ditësh do të ketë një Tani super Erion Veliaj- festival arkitekture në Erion Tiranë. Veliaj i ka Dhe vjedhur apo unë i ka mbaj përgjegjësi shërbyer për Partinë qytetarëve të Tiranës? Socialiste, e cila ka transformuar E Tiranën. cila Dhe prap ti mban qytetarët përgjegjësi e për Partinë Tiranës i Socialiste dhanë- që i ka serviru qytetarët 3 e këtij mandate qarku i dhanë Partisë Tiranës Socialiste Erion Veliaj. 19 mandate. Po, pra. Një më shumë se para 4 vjetësh. Atëre Pra, bravo, qytetarët e Erion këtij Veliaj, qarku- krahas dhe punës të Erion Po, flas- Veliajt, Krahas dhe punës Bashkisë Tiranës, Po, individët në Partinë edhe Socialiste të PSD-s, kanë shumë pak edhe rëndësi, të forca PSD-s, politike ka pa rëndësi. dyshim, pra, Ne prandaj jeni jemi rritur, forcë. po them. Po prandaj po jemi rritur, Prandaj, pa dyshim. ja, ram Se dakord, kemi transformuar Tiranën, po të. Po, A është Tirana i sot keni shërbyer më me e Erion bukur, Veliaj shumë më e qytetarëve bukur se Tiranës? para 4 vjetësh? A është Tirana jashtëzakonisht më e bukur se para 12 vjetësh kur ne morëm pushtetin? A është Tirana sot një metropol europian shumë më tepër se kur ne e morëm pushtetin? Kjo është Partia Socialiste dhe qytetarët e Kjo është ditë, punë prandaj e shies. votojnë. Edhe mua portreti ati Qatos më pëlqen më shumë se Ylli Rakipit, po kjo është punë shies. mirë, Unë po dakord. them, ju i keni vjedhur qytetarët e Tiranës apo Ne i keni kemi shërbyer? transformuar qytetin e Tiranës dhe kemi ndihmuar qytetarët e Tiranës Me Erion jetojnë Veliaj. në qytet jashtëzakonisht shumë të Me mirë. Erion Veliaj. Bashkia e Bravo. Tiranës padyshim I meritoni votat. I meritojnë votat sepse kemi qeverisur Tiranën shumë Gjeni mirë një Veliaj dhe kemi tjetër dhe transformuar shtojni për Tiranën. 2029-ën. Po Gjeni një padyshim Erion tjetër Partia dhe shtojni. Socialiste do Të pra, fitojmë ky është edhe modeli Tiranën, juaj. do fitoj Po ky është edhe modeli Tropojën juaj, prap, me do të fitoj cilin do edhe fitoni Kupsin prap, do fitoj Saran, do Ky fitoj është Vlorë. modeli juaj me të cilin do fitoni Po ju prap. më jo, tani juve keni përpiqeni të merrni me Tysonin. Tyson e fitoi me nokaut se ashtu është i përgatitur. Bravo, Ai sportistësh. Tani juve gjeni kundërshtar derisa mos ngrushtoj dot Tysoni,
do fitoj pajisje. Unë e di që fuqia juaj qëndron te grushta dhe e more shumë mirë krahasim. Po, vazhdo të sporti e mora. Shumë Se fiton me nokaut. Fitojmë me nokaut se kundërshtar për parë not, nuk mund të kishe marrë boks, po mund të kishe marrë, vjen në ndërgjegje, po nuk ka rëndësi. Gjej një mundës të mirë dhe ashur. Unë ju përgëzoj që rritët vota Tiranë me Erion Veliajn pra kaq. Unë gjeta modelin pse ju rriteni. Qarku i Tiranës votoi Partinë Socialiste një mandat më shumë se para 4 vjet. Modeli Velia ju votua në Tiranë. Sepse në Tiranë, në Kamës, në Kavaj, në Rogozhin, edhe në Vord, Shqipëria është transformuar, qytetarët jetojnë më mirë. Po, pra. Dhe fytyra transformimit është lali. Blendi nga se, nuk është as normale që ne të pyesim për ato pse opozita është e dobët. Po s'është fare, opozita është e dobët se jemi ne të fortë. Nëse bashkon kritikat që bën raporti paraprakje ose Beodirit, që lidhen me intimidimin e votuesve, me ndikimin e administratës publike, me përdorimin e paras publike për të ndikuar votën, me faljen e gjobave, me ligje pra favorizuese, me patronazhimin, shto dhe mungesën e bilancit, se, okej, ju mund të kemi debat për bilancin po ose jo, për aspektet caktuara, por do duhet të referohemi atyre institucione që janë të pavarura, që është FMN-ja apo në institucion tjetër. Për momenti kur kemi 30% popullsisë jeton fshat, ose pak më shumë, dhe kemi ulje të prodhimit bujqësor, ose prodhimit blegtoral, ndërkohë që kemi rritje turizmit, do të thënë kemi vështirësi për të adresuar nevojat e turizmit. Pra, a kanë ndikuar këto për të kompaktësuar votën pro PS-s, atë që ju e thoni me mburrje që ne kemi të njëjtat vota si në 2021. Pra keni krijuar ky është ajo që thot Berisha e quhen shtet elektoral. Pra, një shtet në cilin kemi një administratë kompakte, që kemi një trup elektorale kompakte për Partinë Socialiste. Tani, mendoj. Kjo është akuzë serioze. Tani, mbështetet edhe të ose Beodiri, e kupton? Jo, s'tash për atë, ai e ka gjetë mirë, ai nuk e thot të ragabim, e kupton? Tani, po them këtë që ju mund ta thoni, po ajo që është me administratën publike është komplet ndryshe nga biseda që ju bën. Jo, po ju referoa raporti ose Beodirit. Po mirë, dhe nuk e thotë raporti ose Beodirit. Që ta citoja përdorimin dhe raporti ose Beodirit thotë që ka rumors, ka zëra, ka thash e them, që është përdorur, nuk është se ka një, sepse realisht këto zgjedhje kanë qenë shumë të mbrojtura nga ky aspekt. Jo vetëm që kemi bërë ligj që nuk lejon që në proces zgjedhor ne të kemi investimet, kemi tenderimet, kemi procese cilat ndikojnë të zgjedhjet, licencime, dhënie lejesh, bëm një vendim i cili bllokonte edhe ndryshimet në administratë publike 3 muaj para zgjedhjeve, deri tani ka qenë e bllokuar administrata publike për lëvizje që mos ndikohesh. Kemi një sistem i cili i mbron somos të grupet e mëdha të administratës, arsimtarët, është pothuajse pamundur të ndikosh tek arsimtarët. A ne kemi ne arsimtarë në strukturat tonë elektorale, padyshim kemi shumë. A kemi ne njerëz që mbështesin arsimin, padyshim kemi shumë. Por ama që të ndikoj, unë jam drejtues politik disa qarqe. Kam qenë ministër, nuk kam mbasur mundësi kur të ndikoj për një mësues, një tek. Një mësues. Irin Dreon 2017 në teatr me tërmeti, ta ndikonte. Ta shpjegoj, jo nuk ka. Pra, arsimi, platforma arsimtarët për Shqipërinë, e cila i mbron arsimtarët, futen me konkurs, nuk ka as një drejt, as kusht i lëvizin nga puna, është pothuajse, jo e pothuajse, për zero mundësia. Unë po them, kam qenë vetë në terren, nuk e ke fare të mundur që thuaj, tash, a kemi në mësues, kemi plot që na mbështesin, po ama edhe pse ne japim këtë, le të themi, dinjitet arsimtarit, infermierit, mjekut, edhe prap kemi mbështetjen e tyre, ju kemi rritur rrogat, padyshim janë rritur rrogat. Janë 2 të fishuar, mbase janë 3 fishuar rrogat e mjekëve. Janë 2 fishuar rrogat e arsimtarëve. Pra, për sa e përket kësaj pjese, pra mjek, arsimtar, polici, ushtri, e ketë pa mundur t'i afrohesh. Ne nuk ke një takim elektoral, ta bënim në orar për zyrtarë kësaj radhe. Ky spaku që thot Bushati që merret me gjërat e mëdha, padyshim krijoi një ndjesi në të gjithë strukturën politike. Nuk ta afrojë njëri më thoshë ose para orarë zyrtar, nuk marrën pjesë në asnjë takim, se është spaku. Tani juve flisni nga televizioni, unë flas nga terreni.
Nuk ishte më një ngjarje të shnohet, një ngjarje, që ku thyeshin ligjet. Burimeve të pa. Burime dakord, unë po them si është realiteti. Dhe burimet thonë ka zëra, ka ankesa nga struktura politike. Për çfarë flisin patronazhistët? Po ne se kemi të fshet pjesën e organizimit partijak. Kam qenë këtu kemi bërë debat zbashku në studio të tjera. Ne bëm një vit punë, 2024 ishte viti transformimit Partisë Socialiste. E quajtëm rienergjizimin e partisë. E quam strukturën tonë 104.000 antar aktiv Partisë Socialiste. Transformuam gjithë strukturën. Kongres 3, Asamble 3, Drejtues 3, kudo në Shqipëri. Kryetar organizatash 3. Pra mirë, pra kjo është ajo se si e forcojmë në punën tonë. Dhe kur vjen puna, shkojnë Dibër, unë 3 muaj para shko. E gjeta aty në çdo fshat, nga Kalaja Dodës, në Lur, në Burqiz, në Burrel, në Martanesh, gjej një strukturë partije të mirë organizuar, të cilët unë trokas, shkoj për mbledhin vota. Po kjo është patronazhimi, organizim në terren. Të tjerët se bëjmë, pse ankojnë në Partinë Socialiste? Ta bëjmë, formulën t'ja u shpjegoj unë se si bëhet, t'ju bëj leksion, ta bëjnë, të dalin. Do t'i ndërhy mentorit se është në Po ndërhymë, kjo është organizimi. 104.000 antar aktiv kemi sot. Pra, vetëm e i fjallë se të do të ndërpres mentor. Pra, patronazhimi është legjitim, nuk është që ju keni njerëz që punojnë për ju. Patronazhimi jashtë ligjit e kësha fjalën. Kush është jashtë ligjit? Ja ku ta them Ai patronazhimi jashtë ligjit. Patronazhimi nuk është që ata punojnë për Partinë Socialiste. Kriminaliteti atyre fillon kur ata marrin vjedhin të dhënat e mia nga Akshi dhe i përdorin. Jo, fare, zero. Për çfarë dhënë bëhet fjalë? Për çfarë dhënë bëhet fjalë? Pra, për çfarë? Asnjë dhënë. Për çfarë? Ishte edhe raportin e SBO-t. Kemi qindra denoncime të njerëzve që kanë mbi 10 vjet pa ardhur në Shqipëri, që kanë lënë të dhënat e tyre vetëm në Aksh dhe figurojnë në listat e patronazhit, po janë me dëshmi. Po s'kamër nuk ka asnjë të vërtetë jo tregon që këta nuk janë patronazhist vullnetar. Jo, janë gjithë vullnetar. Kriminal elektoral. Po jo më zotëri kjo e bën diferencë. Po jo më si që ka kjo. Kriminal elektoral. Donald Trump zgjidhet me të njëjtën skem. Po nuk vëdet të dhënat e mija. Kush i vodit dhënat? Patronazhisti jo. Qatë dhënë, më thua një dhënë. Jo më ne e bëm publike, kryuam databezin e emigracionit. Emigranti shkojnë në ambasadë për të marrë pasaport dhe la numrin e telefonit të tij të huaj si numër kontakti. Dhe ati i bie telefoni tani. Jo më nuk i bie. Dhe se di askush tjetër numrin e tij. Jo, ne publikisht. Kjo pra kam partia shtet dhe jo më nuk është kështu. Kriminali elektoral. Jo më nuk është. Jo më thua ti, po nuk dëgjoj mua që e kam qenë pjesë e gjës. Ne krijuam publikisht, por jo fshetas, publikisht. Krijuam bazën e dënave të mbështetësve tanë në emigracion. Krijuam bordin kombëtar të emigracionit, ku merrnin pjesë të gjithë drejtuesit politik, të gjithë kryetarët e bashkive mbështetës Partisë Socialiste, të gjithë kryetarët tanë në emigracion dhe krijuam prej një viti databezin e mbështetësve tanë në emigracion. Bravo qoftë, tu jeni legjitim. Puna juaj. Pra, regjistruam njerëzit tanë. Puna shkruaj të dhënat e mia. Po nuk ja vodhëm njeriu. Po fare më kjo është gënjeshtër e madhe. Të dhënat që unë i besoj Akshi. Ka nevojë të vjetë, për çfarë e vodhat dhënën? Për çfarë më e vodha dhënë? E vodhe të dhënë. Unë e regjistrova vetëm, atë që e marrën telefon e regjistrova vetë. Ka një njeri përgjegjës që Andi Bushati, unë Blendi Klosi, regjistrova motrën time në Amerikë. Ti s'do marrësh kempin, ti s'do marrësh. Jo s'ka asnjë nga këto. Po jo më këto janë prallë me mbret, jo s'ka. Mendona, po ku ti dhamën aty në Amerikë, si dham bonus e bebit? Dhe kjo? Po mirë më po vota Amerikës, 120.000 vota morëm diasporë. Nuk dhe atyre thamë në... Shumë kollajmë. Po si pra shkollë, dhe atyre thamë kempin... Nuk ka ngelur, vetëm unë ka me qindra dëshmi, nuk ka ngelur punojnë si administratës pa u kërcënuar, po nuk sole 10 veta nga diaspora. O, Andi, a me ndonë mërë tjej. Ikën nga puna. Po qëfar thua, nga e diti, a i regjistro mirë dakord. Po keme 10 dëshmi, si nga e dio, unë në këtë vënd e tonë. Po si e detyron atë në Gjermanit, votoj për Partinë Socialiste. Si? Ma gjenë do të, atë në Amerikë, si e detyron? Unë kam dhe dëshmi personale, ke dhe dëshmi publike. Po s'kamër, a i është... Duke thënë,
o vlla, ma jep votën mua të lutem, se mua Blendi Klosi do me iqi nga puna Po si do ta vërtetoj unë që ja mora votën ati në Turqi? Po ma trego pra, si e vërtetoj? Ai që është Andi Bushati në Gjermani, si e tregon votën? E ka pasur votën në shtëpi. Dhe kjo tregon. Së shumë tani ju doni të zivloni, po s'është kështu. Ju nuk keni vjedhur vetëm shqiptarët, po ju keni vjedhë dhe njëri... Po ju mërë ti lave dojë së dush, as kemi vjedhur, as nuk ishim nevoj të vjedhur. Po s'kemi mërë nevoj të vjedhur, po qa të vjedhur? Keni vjedhë dhe njëri tjetrin më. Po si ta vjedhur më burë? Se unë toj... Po si ta vjedhur? Se si... Po ma trego mërësi, i thua ati në Londër, ma voto... Një figur legjendare Partisë Socialiste mundet marri 1/10 e votave të një ministri që nuk i din as emrin. Me një të thjesht, se ky ka administrat që e kërcënon, a i tjetri ka qilësa e kashtës. Pra, ju me këta administrat keni vjedh njëri tjetrin radhë parë, e pastaj keni vjedh e shqiptarët në radhë dytë. Ta thash, lobinjet caktuar, momentet caktuara janë komplet legjitime, ndodhë gjithë botën, është garë. Edhe në fakt, në qofë se do, edhe një nga arsyet që ne morëm 83 vota, ishe kjo gara jo në brëndshme. Qofë se PS-ja e filloj garën kur dollën listat, PD-ja e mbylli garën kur dollën listat. Ne e filluam garën në Elbasan, Dibër, në Tiranë, në Korçë, në Lezhë, në Vlorë, e filluam kur dollën listat dhe njerëzit tanë, ato emrat që ti thua të fortët e Partisë Socialiste ishin listapur dhe garonin, dërsa Partia Demokratike e mbylli garën. Ti nuk gjeje do të një personazh nga Partia Demokratike jashtë në listën e hapur. Unë nuk besoj... Ne e filluam garën, po sepse... Unë nuk besoj se ka një socialist që po i the kënjef Ervin Hoxhën apo Pandi Majkon, thot njof Ervin Hoxhën mund të jetë shqip si Bylmetit e lagja ime. Pandi Majkon ka 30 vjetë që njef. Dhe në këtë sistem, kur Ervin Hoxha mund përdori gjithë policin, të gjithë administratën e Ministrisë Brendshme mund dali para Pandi Majkos. Pra ndaj unë them, ju jeni aq patsip sa fillimisht keni vjedhë një tjetrin, e pastaj keni vjedhë shqiptarët. A thash, gara jonë u fitua dhe numri 83 shkoj edhe nga gara jonë e brendshme. Ore takzoni urime njerë urime. Po mirë më falemderit, mbase më në fundet e laf. Jo me sinceritet, po e the të doli i brendshme se tani është pro-amerikane. Urimi ambasadës amerikane. Për ta qëtensionuar. Urimi ambasadës amerikane është fantastik. Po i lëm fare që keni bërë pjesës tjetër të shoqërisë. Ore, keni vjedh njëri tjetrin. Po s'kemi vjedhur pra. Vjedhur është kër ja merë votën, ja vjedhë, nuk ja votën, se je ala me komplet vot tjetër, nuk e kupton fare as sistem. Ndaj administratës, jo, kjo është... Edhe kandidatët për deputet, jo, nuk është kështu, nuk ka kërcënim në administratë. Që donin të kontrollonin votën e tyre, si kishin dyshim se e kishit vjedh njëri tjetrit. Ma aty emocion, pa dyshim ka. Nuk keni të drejt. Po pa dyshim, jo, pa dyshim ka emocion, ato votat janë të hapura, kamerat janë... Ata dyshonin që kishin vjedh kolegët. Ju dhe dinani, votat janë të regjistruar, janë publike, kush do i merë, i shikon në sajtë e edhe ata që ishin ngarë këtë e ditë, po prapë, emocioni momentit të qonë atë turbulirën e asajse. Po me gjithë po të them që nuk ka pasur për arsye, zero arsye, Partia Socialiste të vjedhë i votën. Unë vija takoj atje të greve urive. Konkurenca... Ti ke bërë greve urive për votën, po. Se ja manipuloj atër Saliu. Dhe tani, ti mbështet kryetarit tënë, tua Mosapi, se qeneria do meret me ne. Jo, ke gabim. Jo, ke 100% gabim. Unë njëra në grevurie me 200 bura dhe gra dhe ka kaluar sot 15 vjetë, se është fix kjo periud ka qëtë, që ne bëm grevën e uris, dhe kur ne ishim në grevurie, Sali Berisha i dogji fletët. Ne ishim votim, a i vajtë i dojgjë në Lundër. Ishit në të drejtën tu. Nërsa sot, jo vetëm që Partia Demokratike kërkom... Grijet Lerina Gjylameti thot duat i shokë... Po, pa tjetër e ka sa, e ka... Dhe i thot kryetarin ndërpyte. Jo, ke shumë gabim. I mbyllët e ke jashtë zakonisht gabim. Në 2021 po të them, unë isha në Berat, fitova mandatin e 5 me 57 vota. E kërkoj Partia Demokratike të parin Beratin e hapë.
Berat me Berat ishim, dhe në 2009 Berati Po japni kërkuam. njerëzve tuaj. O e hapur është, nuk diskutohet, vëlla dori numërohen të gjitha, Ore pse të rojë përveç Shqipërisë po pëse më dyshon që do i kërkoj Partia Demokratike rinumrim, do bëhet rinumrim. U bën 2021 Ore, unë lexoj që vota. tha Edi Rama, ti lexon që tha Edi Rama. Jo mërti, po dhe ti e ke shumë gabim. Edi Rama nuk tha këto. O Blerina, Ta gara është garë, garën e kemi publike, gara është fitore jonë, të gjithë jemi fitus. po i hapëm Dhe këtë thamë, që do emocionet e jepim momentit qeverisë. administrojeni. Po i Por që do hapen kutit nuk diskutohet më. E ka KQZ, e ka me liqë, do t'i hapi 1% e caktuar në zëqarë, do kërkoj. Po e ka mërë Blerina dhe gjithë. Po ja oqën pas Jo, e kam të gjithë mundësin. Tha mos u lodh edhe ti hapësh kutit, po tham jep kamera ti numëroj prapë dhe një herë. E kanë dhe gjithë e kanë mundësi. I thati jo pra, nuk do marrë. Ajo është online më As asaj, as e ti Prandaj them keni vjedhë as Xhemal Xhifali. Pra disa kandidat ne nuk kemi pasur asnjë arsye, zero arsye Partia Socialiste të vjetëte në këto zgjedhje. Nuk ka pasur asnjë, nuk e kemi pasur. E kemi ballin hapur për të kërkuar votën shqiptarëve për ato që kemi bërë. Kolegët e tuaj Nuk kishim asnjë arsye. Jo, nuk kishin, nuk kellon asnjëri tonë që votë. Ata kishin emocionin e momentit, gara shu është, gara ishte ngusht, gara ishte natyrisht me shumë emocion, me shumë emocion. Me njerëz që kanë një jetë në politik, numrojët vota dhe digjen për pak vota, pa dyshim, kanë emocionin e tyre. Ishtë në disa ditë që numroheshin vota. Po pra po, dhe dyshime për manipulim kërkuan që të shojnë në kamera, të rinumronin votat vetë. Dhe gjithë e kanë të drejtë, nuk është e pa mundur të mojnë. Ato, ai xhirim është publik, mërë zotri, ato e shikon në sajtin e KQZ-s. Është muhabet kot tani, hajde mbani muhabetin, hajde mbani. Tani nga që vodhën shqiptarët, vodhën njërë. Jo mërë nuk kishim asnjëherë zero arsye Partia Socialiste të vjetë të këto zjetë. Nuk kishim asnjë arsye, nuk ndjenim asnjë zero rrezik në fitore. Ata thonin tjetër gjë. Po jo mërë nuk thonë. Po ata për çfarë donin? Vjedhjes ju nuk e keni. Jo më nuk është tani ta banalizosh muhabetin. Po çfarë donin? Në garë Partia Socialiste. Po ja u them, ne jo vetëm se ishim sigurt në fitore, po Partia Socialiste zero, më kështu ka qenë historia kësaj partie. Ti e di, po aq mirë se unë. Kur Partia Socialiste nuk ka manipuluar, nuk e ka vesën e manipulimit, janë të tjera ata që e kanë bërë këtë punë. Dhe po ja them, kësaj radhe një nga gjërat që ne keni bërë. Po jo më tani, jo kur, Partia Socialiste se ka pas. Po ti e di shumë mirë, Partia Socialiste kështu është organizuar, kështu është krijuar, kështu e ka në embrion, nuk ka arsye të vjedhë vota. Se ka vesën e vjedhjes. Nuk ka arsye të manipuloj votën. Po ta them 100 herë, regjistroj, bëj nesër shkrim, trajtoj këtë temë, po ta them prap. Partia Socialiste jo vetëm që fitonte, por edhe në kuadër të integrimin në Bashkimin Evropian, plotësimit shumë standardeve, e kishim të jashtëzakonisht të vëmendshëm që mos shkelnim në asnjë moment të gjithë procesin zgjedhor, që të kishte edhe ky një standarde, dhe po ju them, jo, që mos e shkelnim kodin zgjedhor. Dhe ishte një nga proceset më të qeta, më të urta, pa pikë, le themi, pompoziteti, zhurme, fushate pompoze. Ta kolegët nuk e donin CD-n e pamin filmike për ta pas kujtim. E donin se dyshonin që kolekte tjeri kishin 10 vota të. Ishte emocioni një ditë mërë dhe kanë gjithë drejtë, kënë emocion. Kanë drejtë më dhe të gaboj. Kanë drejtë më ta marrin, ta të analizojnë. Po do hapen mërë votat, gjitha do hapen. E kërkuan, O Andi, ne e kemi shumë mirë parasysh parimin për cilën e hymë grevurie. Se e mbanë më në 2009, një nga dakordësit që bëm ne në komisionin në reformës zgjedhore 2008, ishte që me kërkesë të 2 nga 7 antarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, po të kërkojë hapje votive, ishte detyrueshme. Salius na i hapi, ne kërkuam vetëm një pjesë të Beratit. Për atë kemi hyrë në grevurie. Ne i hapim, ne jemi të hapur, po kjo është ndryshim. Po gjithë aty më janë të gjithë aty. Se s'ja jepni më. Mirë. I tha kryetarit të ri. Jo, nuk i tha kryetarit të ri. Fitoria jonë është e gjithë, dhe Blerina dhe gjithë kolegët e kanë pranuar që fitoria është e gjithë. E the pak më parë që ne nuk i bëjmë presion mësuesve, në Dibër, dhe po në Dibër e ketë provuar që deputeti i bonte presion drejtorit shkollës për mësuesin që duhet vinte atje dhe të votonte me i këmbë me gjithë familjes se të hënë nikte nga puna.
E përgjuar kjo. Ishte bledhja të... Ishte Pjerim Dera, po ndibër. Xhelan Ziu më shkruan që në Dibër Ishte ndibër kjo ishte. ndodh që ndihma ekonomike dhe vetëm në Dibër ndodh thotë që vetëm ndihma ekonomike dhe pensioni ndahen me korir dhe dërgohen me zarf. Vërtet kjo? Dhe vota ka shkuar 300 euro. Po qatë tem, po mirë. Po qatë tem... Kemi kapur 5 mjete, thoti. Kapën 5 mjete këta. Si kapën Me lista dhe me lek. Po qa kapën lista dhe lek? As një mjetë nuk kanë kapur me lek. Blokonin makinat me strugut, me 50 makinat e bënin zhurme të merruan gjithë dynjan, me orën 4 orë majtën makinat e blokuar, me polici, me prokurori, kontrollun makinat, s'kishin asnjë gjë. Edhe kryuan vetëm ky konflikt. Tani në bazë në vitin 2025, e vetmja zhurme elektorale, unë mitingun për mbyllës Partisë Socialiste në Dibër, i kërkova falje qytetarëve të Dibrës edhe për zhurmën elektorale të kolegëve të opozitës, se mbirnin 50 makina, dilin makina, a thua se 2025 në akoma të kesh makinë është në një meritë e madhe. Dhe t'i biesh Boris, dhe të blokosh rrugën që ka një gjë pozitive. Edhe për këtë arsye morën më pak vota në Dibër. Edhe pse bën pizë të gjithë miletin atje. Shkruje. Kështu që Dibra ka qenë nga ato qarqe ku realisht nuk ishte zero tension. Zero tension. Përveç këtyre ngjarjeve që bllokonin rrugët edhe krijuan... Zoti Klosi, në diaspor ju keni marrë një rezultat shumë të thellë, me thënë drejtën. Duket si një dashuri e madhe e diasporës me Partinë Socialiste, paradoksalisht, paradokset përgjithsisht janë të vërteta, ka njerëz që kanë lënë vendin. Pra në Shqipëri, ata nuk duan të rinë, por Edi Ramën e duan shumë. Dhe kjo është një lloj të menduarje, por nga ana tjetër opozita ngrej idenë që një pjesë e rëndësishme e votave në diasporë janë manipuluara. Po nuk është se opozita thotë që nuk janë manipuluar në Tiranë dhe janë manipuluar në Londër. Gjithandej, po dhe këtu. Po, janë manipuluar kudo. Tani, është një gjë të yllin. Një qytetar shqiptar që jeton në Londër, edhe ku shef kryeministrin anglez që vjen këtu, një qytetar italian që jeton në Bari apo në Milano, dhe shikon që kryeministra italiane e trajton Edi Ramën jo si koleg, po si partner real në zhvillimin e rajonit, kur e gjithë Evropa vjen këtu, edhe mbështet Edi Ramën jo si faktor vetëm për ecjen përpara të Shqipërisë, por edhe për zhvillimin e rajonit të tërë. Çfarë mendojnë ata se kë duhet votojnë? Edi Ramën apo Sali Berishën, i cili është non grata zyrtar, i shpallur, i korruptuar, i më i madh i rajonit. Njeri i cili ka rrezik, Departamenti i Shtetit ka cilësuar Sali Berishën si rrezik për rajonin. Një qytetar shqiptar që jeton në Belgjik. Mendon se Shqipërisë i duhet Edi Rama apo Sali Berisha? Kjo ishte gara. Kishte alternativa të tjera. Ose asnjë nga të tjera. Po jo, ta thonë në garën ishte vetëm 2. Se ju keni marrë duke i keni marrë këto vota duke intimiduar administratën, që të bëj vota për ju në Belgjik. Ore kështu thon këta tani. Po mua po të më dëgjosh mua për një pjesë gjërave, dëgjojnë di një përfaqësues që kandidat për deputet që mori shumë pak vota në Tiranë, e dëgjojnë një televizion tjetër. Fakt unë respektojnë atë, po kur dëgjojnë një gjë që ai dhe thoshte si provë, më vinte shumë për të qeshur. Thoshte shiko, i thoshte moderatorit. Ky është, më shkruan mua, i thosh nga diku nga Polonia, nuk e di. Gjermania, nuk e di. Shiko, thosh, ky tani ka dhe emrin dhe mbiemrin këtu, dhe ky thotë që mua kanë kërkuar 500 euro për vot. Kjo nuk është një provë. Dhe ata duhet sillin prova vërtetore, nëse i kanë këto. E unë jam me këtë ide. Nuk kanë sjell, thuat, deri tani. Nuk kanë sjell për shkak. Që ajo që është bërë në Greqi me votën e diasporës të duket provë. Çfarë është? Dhe mua më duket masakër. Çfarë është? Që një njeri shkon merr 10 zarfa dhe i nis një person të 10. Kjo nuk është provë. Vjedhje familjare, si. Jo familjare, më jo unë të marr për yllin, për blendin, për mentorin, për andin, ti marr, ti mbush, ti nis. Jo, s'ka ndodhur kjo. Kemë vjetra denoncim. Kjo se ka ndodhur ajo. Ka asnjë denoncim. Padyshim kush është denonciv. Nuk ka asnjë. Por të vota diasporës merren në mënyrë shumë të thjeshtë. Vota diasporës vati një votë e cila pati kosto të jashtëzakonshme për buxhetin e shtetit. Dhe shumë nga këto kleçkat, një zarf, 2 zarf, 3 zarf, shkoj me këshut, shkoj me post, me DL, me ato, me këto, ishin mbas kërkesat e opozitës, e cila realisht kishe
ka shumë kërkesa për të garantuar këtë paprekshmërinë e votës. Dhe real, vota vajti në gjithë botën në mënyrë perfekte, jo vetëm në këto shtetet afër, po vajti deri në Amerikë, në Kanada, në Australi, në Kinë, në Turqinë, kudo. Dhe ajo votu kthye në mënyrë perfekte prapë si proces. Tani, kjo pjesa e votës dije që gjithë secili të shkonte vota në shtëpi, nuk do shkonte me një kuti votim. Se ka dhe opsione që të shkojnë në Lërat e fatit, si të shkojnë në Greqi. Në gjithë pikat e lërave të fatit. Po jo, më nuk është shuda një tipë të banalizohet si dush tani, unë po them si është them që për votën në Londër, ku gjithashtu fituat, po them që për votën në Itali. Po jo, më prandaj Jo, mund të ketë pas presion e kështu, po procesi formal është kryer normalisht, perfekt. Si funksionon shteti anglez, është padyshim shumë i mirë se sa... Greqia ka qenë një masakër. Po jo më jo. Eurot njësoj u dhanë për çdo zarf, si për zarfin Greqi, si për zarfin Londër. Biles më shumë për zarf, por ama mënyra si funksionon shteti britanik është shumë ndryshe nga shteti grek, i cili realisht pati probleme me mënyrën e menaxhimit dhe ne nga si Partia Socialiste e ankuam edhe patëm vërejtjet tona të jashtëzakonshme për vonesat që erdhën për votën e menaxhimin e... Ja delegoj dy kompanive të tjera që të shpërndanin zarfat, që frisnin njerëzit shkonin të posta për kace për të marrë zarfin, në disa hapësira ku nuk ishte, le të themi, DL-ja, kishte ato mënyrën e vetë menaxhimit, tani janë mban përgjegjësi DL-ja, tani edhe DL-n e ka blerë Edi Rama. Asaj kompani që vinte merrte gazetat në Shqipëri dhe i shpërndante në Greqi. Kësaj edhe DL-s do t'ja vini tani që e ka blerë Edi Rama, tani këtu çastuhet. Jo, meqense DL-ja paguaj. Jo, më DL-ja kishte shkonte 3 herë te shtëpia dhe nuk e bëri asnjë vet funksionimit, ka garancinë e vet, jep garancinë. Po njerëzit kanë besim tani te DL-ja, s'do Saliberisha të besojë te DL-ja, po ç'a themi tani? S'ka lidhje me Saliberisha, ka lidhje me procedurën. Nëse ne themi që postjeri duhet shkonte 3 herë te shtëpia për të gjetur votuesin, nuk shkoi asnjëherë. Është një votues i cili garantoi situata që ndodhi në tokë, ndodhi edhe në ajër. Pra ajo që ndodhi në tokë, diferenca e madhe që kishte në tokë, ndodhi edhe në ajër. Jo, ishte bilet më shumë. Më shumë. Po, pra, po si e shpjegon këtë? Ta them, se në radhë parë janë njerëz të lirë. Pra që një Berat janë njerëz të lirë me 10%. Po, se... E emigrantët Berat, ati në Berat del rezultati komplet ndryshe. Po, jo më del komplet ndryshe, 5-2 fitoj Berati, prapë. Super rezultat pati dhe Berati. Po të dalin 260 vota PS-je. Shumë, kishe Berat, po Beratu kam qënë vetë, kishe qëndra votimit 300-0. Ashtu është Berati. Ati është vot familjare. Që do më thonë vot familjare? Sepse, do më thonë, ati nuk ka barazi votash në emigracione. Merë kryetari familjes dhe votash të hapur. Po, me njerëzit janë të njerëzit për PD-s votojnë gjithë për PD-n, po nuk tel 95-5 në çdo rast. Për Greqia i ka këto probleme. Tani, se sa ka ndikuar kjo të rezultati për vëndimtar, kjo është... Nuk po them kur flasë për Greqin, unë nuk po them ta kam pasi projekt që të shkatrojnë votimin për të fitu vetë. Nuk po jakuzoj për këtë. Po them, ta nuk kanë asnjë faj, por votimi i Greqisë ishte një dështim spektakolar. Po mbrojtën dhe këtë, atëherë ka problem. Unë s'po them që keni bërë. Unë besoj që ju e kishit mbyllur dhe po të bëj perfekt formalisht, ju do fitonit prap. Por dështoj dhe nuk u bë perfekt. Pra, po themi gjë tjetër. Andi, po themi gjë tjetër. Se e ke bërë këtë debat dhe vetë, ti, shpesh herë. Para 2 vjetësh, në 2023, 2 vjet nga sot, u kryua Komisioni Bipartizan për reformën zgjedhore. Pika A ishte vota diasporës. 2 vjet, Partia Demokratike nuk mori pjesë në atë komision, se thoshte po mos ikje në Kelet Alibej, dhe drejtoj Erd Blykbashën, nuk marrin pjesë në atë komision. Nuk ka rëndësike. Derisa dështoj, po pritë ta themon çfarë rëndësika. Dhe u ndërtua konsensusi kur ditën e fundit, last day, ditën e fundit fare. Ju thoni ta s'ka punu, ndërkohë që ju punu. Po jo më në ditën e fundit, ata erdhën dhe bën konsensusin e diasporës. Dhe deri ditën e fundit parlamentit nuk jepnin dakordsinë, do bëjmë kështu, do bëjmë ashtu, jo po mandën ato. Votojmë me dokumentat, votojmë pa dokumenta, pra 2 vjet. Po tishe, po një sekond, pra nuk e kam te puna PSD. Në qoftë se do bëheshin punët në një shtet si në një shtet normal, ku ka pozit dhe opozit që e vret fatet e popullit, dhe do të interesohet që në 2023 mund të ishin bërë procedurat,
Mund të ishte testuar Rreti për sistemi, tyre që mund të thotë ishte mos testuar bojkotoni, DL-ja, marrë pjesë, MHL-ja, bojkotohen. KBP-ja, MMM-ja, çajnë ato të gjitha. Dhe do ishte bërë një sistem i cili do ishte i barazvlefshëm, jo i barazvlefshëm, po i baraz pranuar nga gjithë, të punuar të gjithë, dhe do kishim rezultat që nuk do tani të ishe pjesë e kontestimit. Nuk do Të kontestim. po them, Tani- bra, 2 vjetë nuk u morën me këtë punë, nuk pranonin të hynin në komision, e mbat mend apo jo? Dakor. Me mbat mend apo Ja jo? lëm dhe këtyre Po 2 vjetë, mo, 2 vjetë E nuk... prishën këta të PD-s, mo, dakor. Jo, më nuk e prishëm, po them për vetë në atyre, Tani, mërë tani ne e bëm tonën. Unë du të merrem me gjë më thelbësore se ajo që the në fillim është një argument logjik. Pra, do me thënë, një emigrant pak nostalgjik, pak shu, kur shef Meloni, kur shef kryeministrin anglez, kur shef presidentin francez, vjen në Shqipëri, në fasad ndjet krenar për vene vetë dhe kjo e bën që të votoj për Edi Rama, Partinë Socialiste. Pra, është një argument logjik që mund të diskutohet. Pse kam qenë në kundër votës diasporës dhe ja kam thënë që këtu në studio që kjo do bëhet masakër. Pse? Se vota e diasporës ka rezultuar që në vende ku mungon demokracia, nuk shihet këta kon Erdogani si ndeti Erdogani. Regjimet kanë aq fuqi sa të ndikojnë dhe mbi diasporat. Erdogani nuk fiton diasporë se është demokrat, fiton diasporë se është diktator. A i hum Stamboll, Si? a i hum Stamboll dhe në Ankara. Diasporën se nuk është... Se diasporën e fiton ai në Gjermani për shembull? Po, është masivisht, me biles Gjermania i pengoj mitingjet në diasporë Erdogan. Do me thënë, është shumë e vështirë në kushte mungese demokracie që diasporat shkojnë me regjimet zakonisht. Se fuqia e regjimit... Se opozita e donte... A, do me thënë, në Kosovë thot i shkon me regjimin. Kosova është vend demokratik në standardin tim. Tani ne kemi... Jo, e kam fjallë Vota diasporës... A ishte regjima i thashit e gjithë tjerë. Pse shkojnë Tani, diaspora unë them të gjithë, vota diasporës... Regjim. Tha që ishte me 20% mos si regjim. Po, a i atyre tjerve që ishte njerëzve të luftës. Kosova ka qenë gjithmonë demokraci me defekte, po gjithmonë... Vota diasporës për mua ishte një vot jo elektoral, ishte një vot politike më shumë. Sensin e aksionës politike. Pra, realisht, Partia Socialiste kuptoi që raporti me diasporën do duhet të rivendosë. Dhe gjithë e presioni për votën ishte që të kishe një lidhje tre me diasporën. Dhe këtë tani mohoj, për prapë është vullneti i Partisë Socialiste, që e bëri të mundur këtë lidhje tre ndërmjet shqiptarëve të Shqipërisë dhe shqiptarëve të diasporës, të cilët kanë jetën e tyre aty, por raportin me Shqipërinë pothuajse e kishin humbur. Pra, riaktivizimi i këtij sistemi, edhe ky ndikoi shumë në procesin e votës. Ti ke qenë prezent ose e ke ndjekur mitingun e Partisë Socialiste në Athinë. Ishte një moment shpërthimi i jashtëzakonshëm, që padyshim dëshmonte edhe për këtë rezultat që ne morëm në Greqi. Gjykoi mitingjet që bënte Edi Rama në diasporë dhe mitingjet që bënte Sali Berisha në diasporë. Dhe gjyko ato mitingjet... Mitingun e Breshës dhe të Milanos... Mitingjet e Breshës Milanos që me nga... Tani lërë aman... Po, prandaj ju, dakor. Mitingun e Edi Ramës në Milano me mitingun e opozitës Milano ishin 10 herë më pak. 10 herë më pak, me numër, 10 herë më pak. Me karige, me vënde. Mbushët vëndet Milano. Milano ne kishim 2 pallate sporti, më erdhi një pallat, erdhi ngele dhe një pallat jashtë. Pra po them, ky raport. Çfarë po them unë? Pra po them, njerëzit kanë qenë të dëshiruar, a ka nevojë që vota diasporës të diskutohet? Padyshim ka nevojë që të qartësohet ajo votë. Se vetëm Shqipëria ka këtë 1.7 milion votus në diasporë, 1.9 milion votus në Shqipëri me drejt votë. Pra po thuaj se mënyrë të barabartë që ka nevojë që kjo votë konsolidohet, të trajtohet, të menaxhohet siç duhet, po padyshim ka. Por ta thash, po të kishe filluar 2 vjet më parë një punë normale i shtetin e një vendi ku bëhet politikë normale, do kishte krijuar ca procedura, ca sisteme. Ma thuaj më këtë se... Kjo vota diasporës... Fajnë e ka Saliu... Është pak e dyshimit. 100% më në këtë aspekt e ka. Po këtu është... Jam dakord me ty... është flagrant, më është flagrant fakti. Saliu e ka, jam dakord dhe unë, po diskutoj... Jo, më është punë Saliu, kjo është punë gjithë mentalitetet atyre dhe atyre që i mbështesin. Pavarësisht se ne jemi një popull që kemi marrë rrugët e botës, unë ndoshta gaboj edhe se di mirë këtë punë, po. Kjo vota diasporës
Nuk është dhe shumë e domosdoshme, mendoj unë, për në Shqipëri. Se këta janë pjesët e mos e njerëzit s'kan lidhje fare me këtë vend. Kjo është një dashuri kështu. Ata po s'kan lidhje nuk votojnë. Po, por mbajnë Një njeri që merr mundimin edhe votën ka lidhje. në këmbë ata. Edhe mbajnë ekonominë e Nga 1 miliard paktën, ligjërisht. Edhe ky është faktor. Edhe 1 miliard Për të dyja drejtimet, dhe Shqipërisë i duhet shumë vota diasporës, pra raporti i shqiptarëve jashtë Shqipërisë me Shqipërinë, Shqipërisë i duhet shumë. Pra ato që thot mentori. Se kam shumë ti ide, po për një mundësi për të rikthyer, po padyshim edhe atyre duhet shumë një Shqipëri e fortë. Edhe atyre natyrisht Nëse ky është problem teorik. Po jo, është dhe praktik. Njerëzit mund të jenë dakord apo jo, duhet votoj diaspora apo unë Jo, po them. praktikisht Po vendose që të votoj, duhet japësh dinjitetin që mos votoj në shantazh. Kjo ka qenë një vot. Shantazhi mund të kesh tani më tani dhe këtu shantazh se bëre një lloj. Po them, numri 300.000, se ishte vetëm 300.000 ata që shprehën dëshirën për të votuar. Askush nuk e mendon dhe kur filloi procesi. Ore, unë personalisht 250.000 u regjistruan, 200.000 votuan. Unë personalisht kam pas super arritje. disa raste isha para zgjedhjeve në Selanik. Më kapti njerëzit nuk duhet votoj fare, po ka xhaxhaj hallën e hipotekës, ka daja hallin se është në punë. Që dhe këto hallë bashkohen apo? Po jo pra, Mirë, ma i- to bashkohen, po në qoftë se ti e shantazhon dajën, si ato do ta bësh, që ti thuash do ikësh nga puna, po s'msolle 5 veta, kjo nuk është më votë Po e si lirë. do ta bësh të ai voton është me Selanikut Një ku të pjesë gjesh. nga këta jashtë e kanë si qemi me Interin dhe me këto. Si qemi tifozë me Interin, Barcelonë, Po shikoti. them që tjetër më Më shkruajnë jo. Mos ma qesharakzok. Jo, nuk është qesharakzim. Unë po them Njerëzit e mi, një pjesë e njerëzit mi, shantazhimi që janë fort. administratës, Dakord, më dakord. jo pun tifozllëku, është shantazhimi i administratës, që po s'msolle 5-10 e kishin këta, shok ose kushuri nga diaspor, ti nuk je më në punë. Po s'ka më nuk është kjo. Po pra, njëra kjo është kjo ti. Po tjetra kjo është po them unë. Se ne popull kështu jemi. Pas kësaj thua që Mynua për shembull, jam një minutë. Në Amerikë, halla ime, qante më valla që ka humbur Sali Berisha. Asnjë arsye s'ky zvien, ndoshta zvien fare më këtuaja. Qante dhe fliste me pasionin e një tifozi që ishte gati, po t'isha. ajo mund të jetë gjenoine në idiotësinë. Po jo janë shumë. Ajo mund të Kemi jetë hallës e the idiotët. Jam hallë shket që thua. Çai thua idiotët dhe hallës, shau dhe hallës. Problemi është, jo te halla jote. Ka ai që shantazhohet për ta dhënë këtë votë. s'ka më Jo ai rast që voton nga shantazhohet atë në budallëku. Gjermani, Për shembull, për mua, të votosh për Berishën në Amerikë, mund të jesh budall. Ajo ashtu do është tifoziku vet, ja Po pra, respektoj. po janë shumë këta. Ja respektoj. Puna është ky që shantazhohet. Jo Si mund të shantazhohet, Andi, si mund të shantazhohet? Kjo e ti kërkojnë me këta edhe ka takuar ty, si Australi dhe këtu këta. si shantazhohet për të regjistruar? Apo për të Tani votuar? këta që ka Do e bëj shantazhuar, për xhaxhajin që ka Si hallin ja hipotekës. gjen xhaxhaj hipotekën? këta që ka shantazhuar Edi Rama, shkopia atit më që ai kërkojnë në Australi tani dhe në Po si ta gjesh, ma i do voton vetë si do kontinentet tjera. qef. Ai ka qef në vetë, voton në shtëpi vetë në Selanik. Si do japi hipotekën babait Sa temën më ka gënjur mua. babru. Më ka Po e thot kot, më thot Si e kot. thot kod më? Ke qef, të shikon të Se që e kështu si opozitar, ta thot. Pse të besoj atë genuinin? Po së Edhe është besoj 100% i mbrojtur, më është të drejtë në vetë. Si do i bësh presion ati në Selanik? Jo më presionin ja bën xhaxhajt në Tiranë. Po si do ta vërtetojnë në atë në Selanik që votojnë Dhe për shkon xhaxhaj? patronazhisti para zarfit, Po jo, më i ti. kontrollon si e odhe. Jo, më Po jenë kështu ka ndodhur më. Firmër ata janë njerëz, firmër ata janë. Tani morët gjithë të mandate, Tik zon. që do bëni këto 4 vjetë? Jeni ullur, thoni në një fjalë që do bëni? Premtimi jonë i madh është Lideri nuk e gjen dot më këtu. Premtimi- Ishte vajtur në një ditëlindje tani. Qa ishte jo, dekoroi, se ku dekoroi? Ursulën. Ursula von der Leyen. po ishte Një çmimi i famshëm në Gjermani dhe thuhet Çmimi, ajo është mor- organizatori. i famshëm në Gjermani, ishte një takimi CDU-s gjermane që ka qenë Mos cakton njëri këtu e lë ai dhe ri jashtë vetë gjithmonë apo thuaj. ajo që ne premtuam në zgjedhje dhe ishte një premtim i fortë elektoral, pra përmbushja e gjithë detyrime përkatësi Bashkimit Evropian për plotësimin e hapjen dhe mbylljen e negociatave brenda vitit 2027 është një punë e jashtëzakonshme që mbase jo vetëm këto administranë, po do 2 administrata si puna kësaj që kemi, që të bëjë atë detyrim aq të madh. Edhe besoj që kaq mjafton, le të themi, për atë çfarë do bëjmë në 4 vjet, pra integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian, plotësimi të gjitha kushteve dhe hecja përpara në këtë proces,
Që të bashkimit Evropian e keni vërtet tani, do vazhdojt kjo. Nuk ishte vetëm fushat, po. Ju e keni parë dhe mbas zgjedhjeve u hapën kapituj të tjerë, të cilët janë pa aq të rëndësishëm, pra ka ngelur dhe një grup kapitujsh të fundit. Edhe një grup kemi, ha? Dhe pastaj fillon mbyllja e kapituj, pra plotësimi i detyrimeve. Kush i mbyll këto? Administrata publike shqiptare punon për plotësimin e detyrimeve karshi, janë burokratët e Brukselit që vlerësojnë, ka ekip padyshim që është marrë në... Një inteligencë artificiale në gjë nuk do vini që... Inteligencë artificiale është që do transformojë legislacionin për ta përshtatur me atë të Bashkimit Evropian, dhe kjo është një punë jashtëzakonisht e madhe. Po thash, mjafton të bëjmë këtë proces, edhe realisht është gjë shumë e mirë për Shqipërinë, por ne kemi padyshim angazhimet tona, cilat i thamë edhe në fushat, vazhdimi i rritjes ekonomike, rritja e eksportit, rritja e turizmit, rritja e investimeve në infrastrukturën e vendit, plotësimi me disa korridore të reja të Shqipërisë brenda vitit 2025, vetëm 2029, realizimi 3 porteve të reja të marinave të reja, realizimi portit 3 tregtar në Durrës, në Vlorë. Pra, çdo fush ka nga një gjë për të realizuar, po thash kryesorja dhe le të themi ajo kryesorja vazhdo të ngelet integrimin në Bashkimin Evropian. Besoj që është një detyrë jashtëzakonshme që doja dalin që na japi garancinë për fitoren e mandatit tjetër. Gjitha këto që përmende, bëhen dhe me 71 dhe me 75 vota. Ka asnjë ndryshim. Fatos Nano, në 2001-shin, solli gjithë dynjan vërdall se donte të bëjë president, që të kapte 84 mandate me gjykatë kushtetuese, me gjithçka të mundshme. Nuk ja lejon që të bënte president. Tani u këto 83 mandatet, për çfarë do i përdorni në raport me kodet, se kodet me 84 vota ndryshohen. Këtu është gjithë frika, gjithë halli i dynjas. Tani, mund ta ngritni ju këtë hall, po ky nuk është hall. Nuk besoj se ne nuk i kemi pasur mundësit që të kishim 84 vota në parlament. S'keni pas. Po nuk është se për një mazhorancë 84... Po gjithmonë ka qenë dëshira e kryeministrit që po të kemë 84 vota, të bëjmë ndryshimet që mos rrim pengi opozitës. Nuk e ka thonë kur kryeministri, nuk unë se kam dëgjuar ndonjëherë që ta thotë që ne të kemi na jepni 84 vota të bëjmë ndryshime të kodeve, pasi kodet janë ndërtuar të tilla që janë shtyllat mbi të cilat ndërtohet legjislacioni, shteti, dhe nuk ka nevojë që të bëhen pa konsensus dhe pa debat, edhe pa dakordsi. Kështu që pra ju thoni që dike me 84 vota nuk do ketë pa dakordsi në opozitës. Po padyshim nuk do të ketë nevojë që... Po do të se ju sekretari i përgjithshëm i partisë. Por ne po them, pra ne do të vazhdojmë të punojmë fort, siç kemi edhe këto në 12 vjet kemi pasur shumë herë mundësi të kishim mbi 84 vota dhe të realizonim konsensus, nuk kemi tentuar se për një mazhorancë që ndryshme është 72. Po dymisë ishin ndryshimin e kodit zgjedhor për interesat e juaja, pra e keni dhënë një provë. Se kemi bërë, hajde hapim debatin nga e para. E keni dhënë një provë të kësaj. Jo, pra nuk ishte interes, nuk ishin të hapnim listat. Listat partive vogla kërkuan të hapnin listat. Me kodet fare tani. Po s'ka pra, nuk ka nevojë të ndryshojnë, nuk është një mazhorancë të qeverisë mirë, një mazhorancë të qeverisë mirë dhe të bëjë gjithë ato që duhet bëjë. Padyshim nuk ka nevojë për mazhorancë 84, mjaftojnë 72 vota dhe i realizon. Këto vota që kemi në parlament, e ka thënë Edi Rama, e kemi thënë të gjithë, janë raporti që kemi ne me qytetarë, pra sa na mbështesin qytetarët, po nuk është raporti jonë me dhunën e kartonave në parlament. Pra nuk ka nevojë Partia Socialiste që të ketë presionin e 84 vota. Sekretari i përgjithshëm prapë i PS-s. Kur sheh që një parti merr 70.000 vota dhe i përkthehet në një mandat, ky sistemi zgjedhor që kemi ne duhet ndryshuar urgjent? Jo, unë shikoj problemin tek ajo parti që merr 70.000 vota. IBS nuk arrin ta kuptoj mandatin, nuk arrin të kuptoj sistemin. Është faj prapë. Po mirë, ju e thoni nuk është faj, i kujt është faj që ato partitë e vogla që morën 150.000 vota, 3-4 sa ishin, nuk u bën bashkë, edhe të ishin bërë determinante në disa qarqe. Ai mori vetëm, se duhet bëhet bashkë, i mori vetëm. Dakor, më mori vetëm ashtu. Jo, një sekond. Sistemi është një për të gjithë. Ora hajde. Pra mirë, po e vendosin një sistem, pra se kanë dorë që ta vendosin. Dakor, po pyetja atë si e do sistemi. Pra ti thua që nuk do të ndryshu sistemi, pavarësisht se ndodh kjo ngjarje. Jo, nuk thash fare këtë, mos ma transformo. Them gjë tjetër komplet. Sistemi është ai që është. As ta jep, as ta merr fitoren sistemi. Sistemi duhet lexuar. Vlerëson votën siç duhet. Po pse s'ta vlerëson? Po ti mendon se unë mendoj që vlerëson votën. 70.000 vota nuk vlen sa 10. Këtë të thot. Po normal, ato 70.000 vota, po t'ishin... Jo, një sekund, pra, jo, është tjetër. Ato 70.000 vota, një sekund, pra, po jo mërë, ato 70.000 vota, po t'ishin në një qark,
do bëni 7 mandate. I kanë gjithë Shqipërinë, çdo më thonë Po gjithë Shqipërinë, po pra se i ka gjithë Shqipërinë. Mos ja vlerësojmë. Po ky sistem kështu është i ndërtuar më. Pra po të pyes, Pra nuk nuk ta jep. sistemi apo jo, pra me që ndodh kjo ngjarje. Unë po të them këtë gjë tjetër, që nuk ka sistem, as ta jep, as ta merr mandat. Ato partitë e vogla, kur e panë që ky është sistemi dhe u futën në garë me këtë sistem, e pranuan sistemin, Po kishin çfarë bënë, kishin gjën dorë ta ndryshonin Po ato. mërë kishin në dorë të gjeni një konsensus me njëri tjetrin dhe ato 150.000 vota do të krijonin mbase më shumë mandate, mendoni ju, se unë mendoj që jo. Se duhet i kushtëzosh atyre që të bëjnë aleancë, por s'kan lidhje, s'duan të bëjnë aleancë. Du për dakord, më ky është sistemi, çfarë them unë? Nuk do ndryshojë. Ata morën 300 vota në dibër. 300 vota mund t'i marri kushdo. Ato 300 vota i shtohen të 70.000, po nuk t'japin mandat. Okej. Po qarqet ndaja kanë marrë edhe më shumë, në fjerë ju afruan. Pushtet opozitës në një jo. Po Jo para kështu e ndërtime. Gjera kështu, pushtet... Ne kemi disa gjëra të dakorcuar, avokatin e popullit për shembull gjithmonë e ka marrë propozimi opozitës, disa sisteme kontroll, Kontrolli i shtetit jepet në gjykata. Me apo Ashtu ka qenë. Gjithmonë Shtetin ka do ardhur kontrollojnë vetë tani këta. i opozitës. Edhe në raport me gjyqësorin, kemi ato raporte me antar gjykatës kushtetuese, me antar gjykatës tjera. Pra kemi raportet vendosura që nuk ndryshojnë nga vota. Ja u them prapë, nuk na duheshin votat për treguar le të themi autoritet Nuk keni shfaqja parlamentar. sa gëzimin e madh që kemi marrë kaq mandate. Ato janë vota që na Kur jemi tregojnë në hall. mbështetjen që kemi në popull. Porse për sa i përket këtyre që folën, pra sistemi nuk është sistemi. Sistemi lexohem, ai është sistemi ta din. Sot 4 vjet ky është sistemi. Si do garojnë? Po garuan prap veç e veç, nuk do fitojnë. Unë prap them që po garuan bashkë do humbasin vota. Nuk ka nevojë për korrektim ky sistemi. kjo opozitë ju Nuk pëlqen është- në klos ajo se fqinjin të cakton, nuk ta jep njeri ore, e ke aty e gjithë. Edhe këtë... Sa të pyetje për opozitën i ke bërë më? Po jo, po Çfarë sa ti probleme bëj ka atë unë, pëlqenit e më. Pyetje i ke bërë. Unë- Sa të pyetje për Po unë jam Partia Socialiste e Shqipërisë. Unë jam antar i kësaj partie për 30 vjetësh. Kam garuar në shumë gara elektorale gjithmonë për të mundur opozitën. Po. Dhe e ka mundur. Ose pushtetin, Si partia socialiste Mirë, tani ka zëra që... Edhe kur ishin në opozit, edhe në pushteti kemi mundur. Qartë. Do t'i mundim për sa kohë të jemi ne të Gjallë, sa t'jemi organizuar, gjallë, dhe t'jemi... Po sa t'jemi të organizuar, më s'ka rëndësi. Po sa t'jemi dhe gjallë, Po pse çka ka... dali tjetër, një tjetër. Të gjitha gjerat i kanë ndarë sa t'jenë gjallë. qoftë më Po shtuar. s'ka kjo me Tani, gjallë. ka zëra që... Të organizuar. Ka zëra, do t'i klosi, se tani ti je njeriu numër 2 i këtë partie, njeriu i rëndësishëm. Ka zëra që Edi Rama do t'a rikonceptoj qeverinë në shtator. Po e tha Edi Rama këtë, nuk ka zëra. Berat gjithë se, po jo se pastaj ai del dhe bën atë bën qeverinë. Pyetja është Ne dëgjojmë në televizor dhe ju në mbledhje. Pyetja është dhe Ky njeri tani para se- shtatorit, se në shtator është normale, po do e bëj përpara se Ka një shtatori. ritrit qeveritar për të diskutuar në këtë fundjavë arritet e gjithë secilit sektor. Është, e kemi thënë, do ta themi, që është një ekskluzivitet i kryeministrit bërja e kabinetit qeveritar. Dhe kjo është, siç ka qenë, do tjetë, nuk ka asnjë, kështu ka qenë gjatë gjithë kohës. Nuk ka pasur në Zërat që do ketë pra qeveri të re brenda kësaj legjislature janë të vërteta? Po nuk ka arsye që të ketë, ndërkohë që ka një proces e kryeministri e tha, Tani se ka një proces reflektimi. pyetje si më të hapur kështu klos se ti ke një shpresë që thjesht se këtu mender është në të dy kajet, jo vetëm te Edi Rama këta, po është mender kush por dhe kush e mori groshin. Tjerë njerëz vinë, kupton ndodh. Ti vetë zotri Partia se vrapohet të gjitha. më ka dhënë kaq shumë nder dhe Çfarë të ka dhënë? respekt sa shumë më shumë se sa unë kam pasur mundësi t'i afroj asaj. Me këtë ja vlen ta mbyllim. E mbyllim se unë popullata besoj në ka dëgjuar këtë emision. Me gjithë se kolegët tanë ka patur emisione dhe më interesant në përpamje të Fevziu kishte marrë për Shevi Magun të liste dhe të këndonin kësi. E pash në thëmë, këndonin të dy. Edhe, Dhe ti po i bën thirrje ta çojnë telekomandën ke Fevziu tani. po mbaruam në tani, ta qojnë aty. Po pse ku ta qojnë? Së nderuar të rishikues, zoti Klosi faleminderit shumë, kënaqësi ishte, që ishim bashkë, tregon dhe Klosin dhe mua që i përshëndetje. Edhe kolegët i falenderoj shumë, gjatë ishim. Javën që vjen, do të takohemi, se nuk kemi çfarë bëjmë tjetër. Faleminderit, natë në mirë.